Irani ka testuar me sukses një raket balistike me rreze veprimi 2000 km. Tha media shtetërore e vendit të enten, dy ditë pasi forcat e armatosura të Izraelit ngritën perspektivën e goditjes e Teheranit në lidhje me programin e tij bërthamor. Irani, që ka edhe një prej programeve më të mëdha të raketave në lindjen e mesme, thot se armët e tij janë në gjendje të godasin bazat izraelite dhe ato amerikane në rajon. Pavarësisht kundërshtive nga SBA dhe vendet e BE-s, Teherani ka thënë se do të vazhdojë të çojë më tej programin e tij të mbrojtjes me raketa. Mesazhi ynë për armiqtë e Iranit është se ne do ta mbrojmë vendin dhe arritjet tona. Mesazhi ynë për miqtanë se ne duam të ndihmojmë në stabilitetin rajonal, tha ministri iranian i mbrojtjes, Mohamed Reza Ashtiani. Televizioni shtetëror i vendit transmetoi pamjet e një versioni të ri të raketës balistike iraniane Koramshar 4 me një rrezë veprimi prej 2000 kilometrash dhe që mund të mbajë një mbushje shpërthyese prej 1500 kg-sh. Agjencia shtetërore e lajmeve IRNA tha se raketa quhej Keibar, një referencë ndaj një kështjelle hebreje të pushtuar nga luftëtarët muslimanë në ditët e hershme të Islamit. Izraeli, të cilën Republika Islamike nuk e njeh, e konsideron Iranin si një kërcënim ekzistencial. Irani ndërkohë thosë se raketat e tij balistike janë një mjet i forcë mbrapseje dhe akmarrje kundër SBA-s, Izraelit dhe kundërshtarëve të tjerë të mundshëm rajonal.